Megjithatë, atë ne kemi ende kohë për biseduar me këtë, por e vërteta është që nisma mendon që bombolat e gazit dhe gazet lartësjellës e ka kryer efektin e saj në atë moment kur gjykata kushtetuese në një formë se tjetër e ka arsytuar nëse themi më but shqetësimet e opozitës. Dhe tani do duhej një veprim ndryshe i qeverisë. Qeveria do duhej vërtet ta mendonte më tepër për sigurinë dhe stabilitetin e vend. Pra gazit lartësjellës i ka ardhur fundi. Unë mendoj, ne mendojmë që i ka ardhur fundi.